Menje ceremonii solemne studente të Universitetit të Shën Kliment i Ohrit Manastir të Fakultetit Juridik në Krëqov, hovën kapelat e tyre të diplomimit në ciklin e parë dhe në ciklin e dytë të studimeve në ceremoninë solemne që organizohet çdo fund vit nga ky universitet. Kjo është gjenerata e 12 të këtij fakulteti që nga themelimi. Prorektori i Universitetit Shën Kliment i Ohrit Manastir, profesor dr. Goran Ilik, në fjalën e tij pasiuroi studentët për mbylljen e këtij rrugtimi studimor, u shprek i bindur se nga kjo periudhë studime studentët do të kenë kujtime të mira për këtë fakultet dhe se me legjitimimin e tyre do të marrin përgjegjësi në jetën shoqërore. Pravo në fakultet, kako institucija, ludiovën një mozhnosti. Fakulteti juridik ofron mundësi të shumta për zhvillim të mëtejshëm për secilin prej jush individualisht. Detyra jonë si profesor dhe si universitet është që të përqojmë diturinë e drejtësisë tek ju, tha prorektori profesor dr. Goran Ilić. Со вашата промоција денес на имите ваши работодавачи, им овозможуваме да добијат квалитетни правници кои се едуцирани и подготвени да го практикуваат правото секаде онаму каде што ќе бидат ангажирани. Деканја е факултетит јуридик на Грчов, Светлана Велјановска, на фјален е сај пара студентве, та се ме промовимин е ксај генерате не ју офројм институционеве дхе пундънзве тъ тјер, јурист квалитатив, тъ цилет јан тъ едукуар дхе тъ гачен тъ практикојн професионин е тюре. Студентја ме е мир пър кътъ виту шпал Елена Грујовска ме нот 9.77, тъ цилес јун данје лъвдат нгана е парламентит студентор пран факултетит јуридик на Грчов. Тъ пранишем на кътъ церемонија. Ishin stafi akademik i fakultetit juridik dhe shumë familjar të studentve që diplomuan.